Siç e dim, ka pasur shumë shkrimtar kur veprimtarinë e tyre apo ngjarjet e tyre jetësore të motivuar nga to kanë shkruar edhe vepra dhe shumë libra dhe vepra që ndoshta kanë qenë shumë të lexuara. Të njëjtën gjë në një farë forme ka bërë dhe Musafiri Jon, poeti Fadel Mehmeti, i cili në këtë si vjet ka botuar një libër me poezi që titullohet Loti Im. Poetin e kemi këtu të ftuar në studio me cilin do të flasim edhe për krimtarinë e tij të re poetike. I ndëruar mirëserdhët në këtë emision. Shëndetje edhe një herë. Po të në drejtë në kom fillu të mire me shkrimet qysh në bankat e shkollës fillore. Zakonisht kam shkru për natyren, më në fillim pas taj me kalimin e kohës kam fillu të mire me dhe me gjëra pak ma të rusishme, si për kombin, adëleun, familjen e vujqet e gjëra tjera, që i kam përfshi edhe në librin e parë. Kjo është pra libri juaj i parë që e keni shkruar? Kjo është libri i parë, i cili më ka motivuar që të vazhdoj tutje rrugën time poetike, më ka dhënë një vullnet jashtëzakonisht madhë. Si është pritur nga lexuesit kjo botim juaj i parë? Deri më tani kom pasë dikun 500 ekzemplar, edhe një 10 i kam të shtëpia, do thotë interesimi ka qenë jashtëzakonisht i mirë, jo pse është libri im, po faktikisht po flet vetë ajo, edhe ndu asë një, po thomë, nuk i kam lanë me mjetë. Ka marrë dhe vlerësime pozitive? Libri është pitë shumë mirë në publik në përgjithësi, e kjo është në galonë shtytje, do të ta vazhdoj rrugëtimin tim, kjo e kom majtë promovimin në bibliotekën e qytetit Gjilan Fanoli, do të është pitë jashtë zakonisht mirë, edhe nga kritika. Kritika letrare, po. Çfarë përmban poezitë juaja? Shoh që ka disa tituj që janë interesant këtu. Ky libër përmban më shumë jetën time personale. Jetën tuaj, po. Rresin tim, se unë kam jetuar një jetë, do të thotë, kam vujt, kam pas skamje, mjerim, gjë që më ka detyruar edhe vetë loti im tregon, domethënë, përmbajtjen se çka fshihet brenda kupertinave të këtij libri. Megjithatë ka edhe diçka patriotike për Agim Ramadanin, për atë dhe unë e njerëz tjerë do sot me vlera. Na tha që keni pas shumë përjetime jo të mira një jetë. Si, sa keni arritur që në këtë vepër ti përshkani ato, t'ja transmitoni lexuesit jetën tuaj përmes këtyre poezive? Po thumë për këtë libër unë e kam fillu të mirë edhe gjatë periudhës se kam përjetuar një periudhë jashtëzakonisht të mërshme, sikur gjithë shumica e popullit tonë. Qysh nga vitin 1981 kam qenë ishi përndjekur politik, kam qenë i burgosur politik në Bugjet Serboslave. Pas asaj periudhe, do thotë në vitin 1989, jam burgos apo izoluar me ish grupin intelektualve në Bugjet Slavës, ku që është në Vranjë, Shabas, Leskovt, se tutje. Në përskutimi im ka zgjat nga periuda 1981 dhe një vitin 1989. Po edhe benda grillave, unë nuk e kam nalë. A tu kini shkruar, dhe me tha, pjesë më të madhe të shkrimit e kini bërë në burg? Kini shkruar, dhe me tha, edhe në burg aty, dhe me tha, në... Periuda që kam... Po, da shumë, tjesë një pak po periudën që e kini shkruar. Periuda që kam qenë në burg, do thot ka qenë diku në 2 vite, por efektiv që i kam pas, pastaj ko pas kohë kam qenë edhe ka shumë herë si recidivist, për së recidive prave, 2-3 herë kam qenë i dënum nga 2 muaj, pastaj vitin e fundit, herën e fundit kam qenë 3 muaj në izolim, në Vranjë, Shabac. Gjë që këtë mund të gjeni edhe në librin Tuneli i të merit, apo më mjetë në thonë të izoluarit, që është ka botuar Shqillë për mbojtë e drejtë dhe njerëjot e njerëjot. Pastaj është edhe libri Letat pa përgjegje, të shkruar nga Rahim Azemi, ku përfshihet gjithë ngjarja ime, e emër me emër mbi emër, për jetimet që kam përjetuar në Përbugje Serbe, do thotë që ka shkruar, ish i burgosur i me mua, që ka qenë me një dhomë së bashku. Po thonë, gjëra që shkruju ne, tash po dalë pak dushta pak për temës, janë qështë mund, unë kam shkruar librin që këmë në rralë për botim, këri në duar edhe shkrimi, po, kjo është vepra e dytë. Po, kjo thëmë titulli, do shta diku që i thotë pse Lulet e Prillit. Në prill të vitit 1999, kam qenë në Makovc edhe në Grashtic, dhe më thonë në malsin e Golakut, ku ka ndodhë masakrat të mërshme.
Në mes në tyre janë edhe dy, do thot, miq personal, një unë 22 vjeqar, një unë 24 vjeqar, të cilët i kanë ekzekutuar para syve të me dhe para familjarve. Është Shëpsedin Vlasaliu, edhe Faredin Vlasaliu. Aty i kom titullu e këta lullet e prillit, se faktikisht në prill kanë në rap këta, por mos vdekë, ose të thonjë ne. Në këtë liber ka edhe ngjarje do thot për kombin, për adhëdheun, por edhe për këtu për jetën, për mërgjimtarët, që gjithë mund është një që në kanë djekë tonë jetën, një kapshat e hidhur që e ka përjetu populli. Pasaj ka edhe për kosharen, apo ngjarjet që ka ndodhur në koshar, në luftën e fundit, me komandant legendar, po të thom, edhe unë ashtu, Agim Ramadanin. Më thonë, i kushtohet një poezi. Pa, e kemi kushtuar edhe një poezi edhe dëshmori, të më thonë. Kur do të keni gati botimin e veprës të dytë lullet e prillit? Kur do të jetë gati për botim? Librin e radhës, unë besoj disë që është gati, po jam bozhli, ti përmendi, ti falimderoj edhe disa sponsorët, të cilët kanë bërë shumë për muaj. Jashtë Merkatori, Jakub Berisha, pasaj është Agmija, kompania, pasaj është edhe Mohamed Airullau, Arkatana, ndërtim të lartë, do të tjenë disa kompani të cilat kanë kontribue për botimin. A keni pasë në bështetje? Kanë në kërkesë në kuvendit komunal, gjilan, që të marë në bështetje për botimin e këti librit. Me sërës veçante, falemderoj edhe Shukri Sulejmanin, ish meni, televizioni meni dhe kompania, i cili me të vërtet kanë ndihmu jashtë zakonisht shumë për me arrit këtu ku jam tani. Dhe a keni përfundu librin, apo do ta, keni duke shkruar ende poezi? Po, unë pas, do shtë atashtë, përseri, po më falë që po do të me dojnë për temës, po unë jam të ashtë të punu dhe një monografi, jam të punu dhe një lojë romani, jo vetëm, mire vetëm e poezi. Tani jam të pregadit edhe një libër, një roman, ku përfshin gjarjet, prej vitit një më qëtë një që i cika ma herët, ishtë burgosën politik, është një Nazmi Hoxha, Indjeri, i cili ka shenit denu 15 vite nga Cernica e Gjilanit, e sot nuk është në njetë, e kam bo një monografi për atë, për jetën e tina, edhe për shokt e ishtë për Moskën e politik. Njëm të pregaditur një loj romani, po me ato njëherë nuk përfundoj këto projekte, besoj që dhe i vitin e arshum do t'jetë gati. Ne i falendrojmë shumë që ishtë të mustafer në këtë emision. Ju faleminderit të një përkëtesin, ju e këmë të mbarë dhe suksese. Faleminderit shumë. Në duar me që këshim poetin nga Gjellani, Fadel Mehmeti, me cilën folëm për librin e ti, lotin që tashmë është botuar dhe për shkrimet e ti të radhës që i ka në plan.